15. 12 mos gaboj. Të mos gaboj dhe çuditërisht askush nuk është paraqitur që të më shoqëroj për atje dhe kam edhe hallin e avokatit tim në zotit Cakani që po humbet kohën kot. Mezi po pres të shkoj që në radhë parë t'i uroj për 83 mandatet që i dhanë me task forcën e tyre kundër opozitës. Por njëkohësisht edhe me task forcën e tyre për të mos vepruar kundër terroristëve elektoral. E ke kopjon, Ramës, e ke në kopjon këmbim avokatit të po. mandatit. Në këmbim të mandatit që ata presin nga Edi Rama që të jenë të përjetshëm. President. Të përjetshëm sepse nuk i kuptojnë dot krimet intelektuale të Edi Ramës si generatori që nuk ekziston. President, keni bërë një reagim sot në lidhje me çështjen tuaj dhe mezi prisni, keni thonë që të përballeni me gjykatë në fakt. Mezi pres dhe nuk kam kur ndërmend të kërkoj as mbyllje me procedurë, asgjë. Mezi po pres në sallën e gjyqit ku do jeni ju, ku do ketë gazetar ndërkombëtar, në mënyrë që të shikoni ato shkrimet e Mero Pazes edhe të tjerëve si Mero që kanë bërë ata dhe që i falenderoj këta të SPAK-ut, edhe të shikojmë edhe faktet, edhe provat se çfarë është kjo organizat në shërbim të veprës të Edi Ramës. Pjell e një votimi antikushtetues me 69 vota të prokurorit përgjithshëm Arta Markut, që zgjodhi KLP në mënyrë të paligjshme dhe pastaj zgjodhi edhe këta. Kështu që mezi po pres, nuk do të ketë kur kërkesë nga Ilir Meta për mbyllje me procedurë, siç nuk ka patur as në të kaluarën. Një Dhe ky është një proces që do të fitohet siç fitoi presidenti Ilir Meta të gjitha proceset hetimore që bëri parlamenti me 122 kartona kundër tij si president i Republikës. President, në lidhje me rezultatin tuaj personal në garën, keni një koment? Është artikuluar shumë I çka. falenderoj 8000 heronj që votuan për Ilir Metën, që u rrëmbyen atë mënyrë terroriste, me vetëdije, me firmën e Altin Dumanit edhe të kolegëve të tij. Se po I merr. falenderoj Mbylle, po merr të gjithë ata shokë e miq që punuan, merr prokurori. por që u tradhtuan nga një maskara i cili me porosin time është President, mbylle- dhe këtë e di sekretari i President, përgjithshëm, president, e di mbylle se po merr sekretari i prokurori. përgjithshëm President. I Partisë së Lirisë, i cili dorëzoi listën prej 12.000 emrash që kishin bërë shokët, miqtë, dashamirësit e Ilir Metës për të votuar për Ilir Metën te patronazhistët, sepse priste që të bëhej sekretari i përgjithshëm në vend të Tedi Blushit, sipas premtimeve në bashkëpunim edhe me bashkëpunëtorët dhe bashkëpunëtorët.